të adhuroj Zotin dhe do t'i çmend sa nga demonët e tu. Kështu që janë disa gjëra që ne i bëjmë edhe automatikisht kur ne i bëjmë, ne shkaktojmë një reagim në frym. Sepse djalli nuk e pëlqen adhurimin, djalli nuk e pëlqen lutjen, djalli nuk e pëlqen kur ti mediton mbi fjalën e Zotit dhe fillon dhe shpall fjalën e Zotit. Kështu që nëse ai po të mërzit me gjërat, fillon mërzit e ti atë, sepse ai është i dështuar, nuk je ti. Ai është i dështuar dhe ai është i imposhtur, nuk je ti. Amen. Edhe Bibla thot shumë qartë, më i madh është ai që është brenda nesh se ai që është në botë. Kështu që Jesu brenda nesh është shumë më i madh se djalli jashtë nesh. Lavdi Zotit që është jashtë nesh. Haleluja. Haleluja. Amen, se një kohë ka qenë brenda nesh edhe djalli, por kur erdhi Krishti tha s'ka vend më për ty, ti jashtë unë brenda. Haleluja. Amen. Amen, haleluja. Kështu që s'ka vend për dy zotra brenda një zemre, veç një Zot mund me kon. Amen. Edhe në zemrën tonë është Jezusi. Mund t'i thuash atij që ke afër, në zemrën time është Jezusi. Po, ashtu, në zemrën time është Jezusi. Dhe unë lutem që secili prej jush sot mos shikoni tomorin, mos shikoni pastorin, po ta shikoni Krishtin. Kjo është lutja ime, sepse duke shikuar te njeriu ne humbim syt nga Zoti. Kështu që mos i drejtojmë syt tek asnjë njeri, vetëm tek Perëndia. Të shikojmë Krishtin brenda njeriut. Kjo është zgjuarësia më e madhe që mund të kesh si krishter, dallosh Krishtin te vllai dhe te motra. Se nëse shikon për njeriu gjithmonë do gjesh gabime, dobësi, gjëra që s'pëlqejnë, kështu që mos me shiku te njeriu, shiko te Krishti dhe shiko se çfarë mund mësosh nga Krishti brenda dikujt. Se gjithmonë mund të mësojmë nga Krishti brenda dikujt. Edhe nga fëmia më i vogël ne mund të mësojmë, nëse ata e kanë Jezusin në zemër, nga Jezusi brenda zemrës një fëmie ti mund të mësosh shumë. Biles nganjëherë më shumë se nga një predikues. Kështu që keni kujdes, mos thuni, ky është vetëm fëmijë, ose ky është vetëm adoleshent, ose ky është plakur, ky është në fund tani. Jo, nuk ka rëndësi mosha, ka rëndësi Krishti brenda personit. Amen. Krishti brenda personit, duhet mësojmë të shikojmë te Krishti brenda njerëzve. Haleluja. Amen. Edhe kur e shikon vetëm pasqyrë, shikoj Krishtin brenda vetës. Amen. Sepse pasqyra e keni parasysh se ajo shtriga që thoshte pasqyrë, kush është më i bukur në botë dhe pasqyra gjithmonë e tha të vërtetën. Tha ti, por është edhe një më i bukur se ti, a? Do thot, kështu që gjithmonë duhet mësojmë të dëgjojmë zërin e vërtetës në pasqyrën e së vërtetës që është Bibla. Amen. Bibla është pasqyra e jetës. Amen. Kur ti e lexon Biblën, ajo të pasqyron dhe të thotë të vërtetën, ti thuj amen. Ajo të thotë edhe të vërtetën në frym, por të thotë edhe vërtetën në mish, nëse ka gjëra që s'janë mirë me ty, Bibla ti thotë. Por ama Bibla më shumë thotë ato çfarë ti je, në të vërtetë që ti je i rilindur, që ti je krijesë e Perëndisë, që ti je i dashur, që ti je i falur, që ti je i pranuar. Amen. Këtë e thotë Bibla më shumë. Por nganjëherë kur vjen në fund, e ke parasysh si ajo që në fund vjen edhe një vërtetë, ndoshta e hidhur për ty, por është e mirë sepse e vërteta, edhe nëse është e hidhur, është gjithmonë e mirë për ne. Keni parasysh ilaçet sot i kanë bërë me shumë lloj solucionesh, me shumë lloj sheqernash, edhe fëmia e pin ilaçin, kohën time s'ka pas shumë sheqer në ilaçe. Kur e pi ishte shumë ishte hidhur, por ama bën të efektin, shëroheshe, ë? Kështu që edhe e vërteta nganjëherë është si ai ilaç i hidhur, nuk të pëlqen kur e për ty, por ama kur futet në sistem e bën punën e vet dhe ti bosh më mirë. Amen. Kështu që duhet ta falenderojmë Zotin për gjitha ato ilaçe që na e përmes njerëzve. Kur flasim me njerëz, ata na thonë të vërtetën, kështu që ta përtypim të vërtetën poshtë, e vërtetë edhe kjo edhe unë duhet ndryshoj. Haleluja. Një ndër gjëra që kam përmendur kur unë kam predikuar herën e fundit ka qenë në lidhje me ungjillin, se çfarë ishte ungjilli dhe se si kur ne predikojmë ungjillin, nëse ne nuk flasim për kryqin dhe për gjakun e Jezusit, ne në fakt nuk po e predikojmë ungjillin. Edhe kryqi dhe gjaku i Jezusit ishin mesazhet kryesore në kishën e hershme. Dhe kryqi gjithmonë ka qenë simboli i vdekjes. Që në fillim, edhe në kohën e Jezusit, kryqi ka simbolizuar gjithmonë vdekjen, edhe një vdekje jo të mirë, një vdekje të dhimbshme, apo jo, diçka që askush nuk ja dëshironte askujt, bilesh ishte rezervuar për kriminal më të këqinj, një vdekje e tillë. Dhe asnjëherë kryqi nuk është përdorur si simbol i identifikimit të krishterimit deri në shekullin e 4, kur historia tregon që vetëm pas perandorit Konstantin kryqi filloi të përdorej si simbol i krishterimit.
Po më përpara krishterët nuk e njihnin këtë, është sikur sot e keni parasysh nëse kariga e ekzekutimit në Amerikë, kariga elektrike që përdoret për ekzekutimin e kriminal më të këqij, ajo ka qenë thjesht një mjet se si ekzekutoni kriminal më të këqij, po asnjëherë shohim njerëz që mbajnë karigën si varse. Sepse nuk është një gjë e bukur apo jo nëse ajo simbolizon të vdekjen. Po të krishterët ngadalë përqafuan kur feja filloi të bëhej zyrtare. Po krishterët e parë asnjëherë nuk e kanë përqafuar kryqin thjesht si simbol për ta veshur, okay? Dhe arsyeja është kjo, që kryqi në krishterimin e hershëm nuk e ka pas atë domethënie, nuk e ka pas një domethënie që ti du ta veshësh në një varse, florire. Kishte domethënie edhe më të thellë, dhe kjo është ajo çfarë ne duhet të shikojmë sot te kryqi dhe çfarë kryqi në fakt ka rëndësi dhe çfarë kryqi flet dhe pse Jezusi e përmendi kryqin dhe çfarë simbolizonte kryqi në kohën kur Jezusi e përmendi. Se kjo është e rëndësishme për ne. Sot kryqi është një simbol që është kudo në botë, në çdo kishë e gjen, flas në kisha protestante, ungjillore ose katolike, ortodokse, kryqi është pothuajse kudo ku ka të krishter. Por shumë pak të njerëzve që e shohin atë kryq e dinë në fakt se çfarë është domethënia. Nuk ka të bëjë vetëm me vdekjen e Jezusit aty, por ka të bëjë edhe me vdekjen tonë aty, sepse Bibla nuk thotë që vetëm Krishti vdiq në kryq. Pauli thotë edhe unë u kryqëzova bashkë me Krishtin. Dhe nuk roj më unë, por Krishti ron në mua. Pra të krishterët e hershëm u identifikuan me vdekjen e Jezusit në kryq. Nuk e pan vetëm atë të vdiste, po ata e pan edhe vetën, njeriun e tyre të vjetër të vdiste me të, të varose me të dhe të ringjallej me të. Prandaj kryqi ishte diçka shumë e çmuar në mesazhin e krishter që në fillim dhe njerëzit e kanë përvetësuar mesazhin shumë thellë në jetën e tyre, saqë ishte shumë e vështirë me nda një krishter nga kryqi. Domethënë kryqi dhe një krishter ishin të ngjitur së bashku. Ecja e Jezusit në tokë ishte, nëse ju kujtohet edhe Rigjersi e përmendi, domethënë se si ishte jeta e Jezusit, që në fillim ata ishin gati për t'i shtruar ato degët e palmeve dhe duke thënë Hosana, biri Davidit, duke lartësuar Jezusin dhe nuk po e kuptonin që ky lartësim së shpejti do kthehej në atë pikën ku kryqëzojeni, por para se arritej pika kryqëzojeni, Jezusi shkoi në tempull dhe mori kamxhik dhe çfarë bëri? Pastroi tempullin, apo jo? Dhe është e njëjta gjë, nëse më kujtohet me saktësi, Rigjersi po thoshte që, edhe ne jemi të tillë, ne pranojmë Jezusin, haleluja, mirë se vjen Jezus jetën time, po kur ai vjen, ai do të nxjerrë gjëra të këqija nga e nuk na pëlqen ai kamzhiku kur e nxjerr, po kjo s'bën dhe kjo s'bën, e nuk na pëlqen dhe jemi gati ndoshta edhe me kryqëzu Jezusin, sepse e pëlqejmë mëkatin ton, kur ana i zbulon gjanat, ne i pëlqejmë, duam t'i mbajmë gjërat tona dhe jemi gati me kryqëzu. Nga një hozana kalojmë në kryqëzojeni. Edhe kjo është një përvojë edhe në jetën tonë personale si të krishterë. Ne mund të shpëtohemi edhe kemi atë gëzimin e shpëtimit, po me kalimin e kohës, kur fillon Perëndia të punoj edhe vendos kryqin në jetën tonë, e fillon nuk na pëlqen më, edhe na duket sa e vështirë ko ka me ndjek Jezusin. E keni parasysh si izraelitët që shkuan shkretirë, thanë, ka qenë më mirë në Egjipt. Kur s'ka qenë më mirë në Egjipt? Po kur ti vuan edhe Egjipti duket mjalt. Edhe ajo ma e keqja të duket mirë kur jenë vuajtje. Por neve duhet të përqafojmë vuajtje nëse ajo ka të bëjë me na heq gjërat e këqija në jetën tonë. Amen, nuk duhet ta shmangim atë. Perëndia i testoi, Perëndia i çoi Izraelit përmes shkretirës për t'i testuar, jo që nuk e dinte se si ata ishin, po ata se dinin sa të këqij që ishin. Dhe ne nganjëherë kur kalojmë në vështirësi, vështirësia zbulon sa shumë dobësi ne kemi në karakterin ton. Lavdi Zot që na zbulon sepse përndryshe as i shohim nganjëherë, po kur kalojmë në vështirësi, dalin në dritë, dalin ato të këqija tona, ato egoizmat tona, ato krenari tona, ato padurimi ynë, shumë gjatë që ja dalë, edhe aty Zot jep ti mundësi, thot, mere këto tani hajde te kryqi edhe kryqëzoje këto, ose vazhdoj jeto me këto budalliqe që ti i ke.
Kështu që izraelitët nuk kryqëzuan në rrugtimin e tyre me Perëndin, ata nuk e kryqëzuan mishin e tyre, përkundrazi ata thanë, ma mirë kena qenë kur kena qenë mish, se atëherë kena hongër straveca, kena hongër pjepra, s'kan hongër asgjë prej aty nëse ka qenë sklever, okay? Dhe jemi të lodhur nga kjo mana, u lodhëm nga kjo mana, dua mish, Zoti ju dha edhe mish, u lodhëm edhe nga mishi dhe nga mana, se gjithmonë mishi tonë nuk do t'i pëlqej ushqimi i Perëndis. Ushqimi i Perëndis i pëlqen vetëm frymës tonë. Okej? Okej, kështu që le të kthehemi sërish. Pra, Jezusi filloi në Betlehem me një lindje shumë të thjeshtë, pas një buje edhe pse ishte mbret, dhe që nga ai moment çdo gjë që do ndodhte në jetën e Jezusit kishte një qëllim të vetëm. Arritjen e Jezusit te kryqi, sepse te kryqi ai do paguante për mëkatet e tona, për mëkatet dhe smundjet tona. Pra kryqi ishte destinacioni i Jezusit. Nuk ishte lavdia, sa erdhi nga lavdia, kështu që është e kot mendosh që Jezusi erdhi në tokë për lavdi. Jezusi erdhi në tokë për të kryqëzuar për ne vëllezër dhe motra. Ai erdhi që të vdiste për ne, që të merrte mëkatet tona dhe smundjet tona, që ne të mund të ishim të lirë, pa kryqin s'ka liri. Pa kryqin s'ka shpëtim, pa kryqin s'ka shërim. Kështu që Jezusi ku do shkonte drejt kryqit. Edhe kur Pjetri tha, jo, more ti s'do të kryqëzohesh, çfarë i tha Jezusi? Shporu prej meje Satan. Okej? Shporu prej meje Satan. Pse? Sepse çdo gjë që do të devijonte nga kryqi, do të devijonte nga shpëtimi ynë. Edhe Jezusi për këtë erdhi për na shpëtuar. Kështu që sa do djalli do bënte llapa, nuk do t'i jepte të drejtën Jezusi djalli që të fliste dhe ta pengonte nga misioni që ai kishte në jetë. Tani, dua t'ju them që ashtu si Jezusi shkoi drejt kryqit, të mos mendojmë ne që kemi një rrugë më të lehtë. Sepse edhe ne jemi të destinuar për kryqin. Jo që ne të kryqëzohemi, po ne kemi një mish që ka nevojë të kryqëzohet çdo ditë. Çdo ditë, njeriu i vjetër, çdo ditë do të ringjallë dhe do ta bëj planin dhe vullnetin e tij. Dhe për këtë arsye, Jezusi që në fillim të predikimeve të tija, menjëherë e përmend e nxjerr në dritë fuqinë e kryqit. Hala pa u kryqëzu vetë. Ju tregon di shef që unë do kryqëzohem, nuk e pranua, nuk e pëlqyen, biles, edhe ju iku si informacion. Tha do kryqëzohem dhe pas 3 ditëve do ringjallem se kishin kap fare, apo jo? Por Jezusi që në fillim filloi të prezantonte kryqin, fuqinë e kryqit. Edhe ky është një mesazh, në fakt është një mesazh i përjetshëm, nuk është diçka e re që po ju them, është diçka që të krishterët e kanë pas që në fillim, edhe është një mesazh që vazhdon gjatë gjithë kohës që kisha do ekzistojë, mesazhi i kryqit duhet ta ndjek kishën. Pikrisht çfarë Jezusi tha, kjo edhe ndodhi. Ai shkoi në kryq dhe ne, lavdi Zotit, fituam jetën e përjetshme. Le të shikojmë disa raste si Jezusi përmend kryqin në predikimet e tij. Te Mateo 10, vargu 37 deri 39, Jezusi thotë kështu: Ai që e do të atin ose nënën më shumë se unë nuk është i denjë për mua, dhe ai që e do birin ose bien më shumë se unë nuk është i denjë për mua. Dhe ai që nuk e merr kryqin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Kush do ta gjej jetën e vet do ta humbas, por ai që do ta humbas jetën e vet për hirin tim, do ta gjej përsëri. Në këtë kontekst e shikojmë që Jezusi përdor fjalën i denjë. Ti je i denjë për dikë. E kemi parasysh kur neve shohim një person që merr ndoshta një shpërblim ose një nderim, gjë e parë që neve mund na shkojë në mendje është, a është ai person i denjë për atë çfarë ka marrë? Kjo është ashtu si ne mund ta krahasojmë shpërblimin e nderimin e dikujt me vetë personin. Pra ne duam të shohim që ai nderim që është bërë, ai është dhuratë që është bërë, ai shpërblim që është bërë, i përket këtij personi. Dhe këtë bëjmë zakonisht në çfarë do lloj ceremonie ku dikush nderohet. Ne bëjmë vlerësimin e personit me veprën. Ose me atë çfarë ai thot, për shembull nëse ka fituar medalën e artë, ai duhet të jetë i denjë për atë, domethënë që ka bërë shpejtësinë më të mirë, ose ka dhënë golat më së shumta, ose ka pas peshën më të lartë që e ka ngrit, nuk mund ta marrë me një peshë të dytë medalën e artë, apo jo. Edhe ju nuk do ju vinte mirë nëse dikush që se ka ngritur peshën më të lartë ka marrë
medalën e ardhë, dërsa ai që ka ngritur peshën më të ulët ka marrë, më falni, e kundërta. Domethënë që nuk ju vjen mirë sepse është e padrejtë. Edhe themi, jo, ai nuk është i denjë për atë. Ai nuk është i denjë për atë. Do thotë karakteri i tij nuk përshtatet me atë gjë që quhet. Për shembull, nëse quhet i pari, nuk është i denjë për atë, s'është i pari. Tani, imagjinoni se sa njerëz janë të zhgënjur në lojrat olimpike, veçantë femrat janë zhgënjur në lojrat olimpike, kur një person që ka lind mashkull thotë unë jam femër, edhe futet edhe le të themi në sportin e notit, edhe bën not, edhe normalisht ai do fitojë me gjitha femrat sepse ka trupin më të madh. Ka bërë një ndërhyrje që thotë që okay, unë jam tani gocë, nuk jam më çun, e tani mund ta shikoni që ky person del aty dhe merr medaljen e artë, dhe kjo goca këtu, që ndoshta është më e shpejta ndër gjitha gocat në not, e merr medaljen e argjend. Do thotë ky person nuk është i denjë për atë çfarë ai thotë që është i pari në not për femra kur është mashkull. Tani, Jezusi thotë që ne nuk mund të jemi të denjë për të, nëse nuk e duam atë më shumë se çdo tjetër. Edhe këtu hyn fuqia e kryqit. Do thotë kryqi neve na ballafaqon me dashurinë. Kryqi neve na sfidon dashurinë tonë ndaj Perëndis. Kryqi gjithmonë e bën këtë. Kush është i pari në jetën tënde? Kryqi e zbulon këtë. Edhe Jezusi thotë, nëse ti e don mamin dhe babin më shumë se mua, ti si i denjë për mua. Nëse ti e don birin tënd, bien tënde më shumë se mua, ti nuk je i denjë për mua. Fjalë të rënda apo jo? Të rënda për mishin, po për frymën nuk janë të rënda, sepse fryma që Zoti na ka dhënë dhe Zoti na ka krijuar, fryma mund të dashuroj vetëm një Zot. Nuk mund vendosim 100 zotra para një Zoti. Vetëm njërin mund ta dashurojmë vërtet. Edhe ky duhet të jetë Perëndia. Sepse nëse ne nuk e duam Perëndin të parin, ne kur nuk do mund t'i duam tjerët siç e meritojnë. Do ta përsëris edhe një herë. Nëse nuk e duam Perëndin të parin, ne kur nuk do të mund të duam të tjerët siç e meritojnë. Sepse vetëm Perëndia që është dashuri, na mëson si t'i duam të tjerët në të vërtetë. Pa Perëndin, çdo lloj dashurie është thjesht njerëzore, edhe ka një afat e një limit caktuar. E ka një, domethënë edhe ajo çfarë mund të quhet një çift i dashuruar brenda natës mund të kthehet në një çift të urryer. Pse? Sepse dashuria njerëzore ka kufi. Vetëm dashuria hyjnore është ajo që s'ka kufi. Edhe mund, si thot Biblia që thot dashuria, cila dashuri hyjnore është e durueshme. Nuk sillet në mënyrë të pahishme. Kjo është dashuria hyjnore, s'ka dashuri njerëzore që është e tillë. Jo, dashuria njerëzore ka durimin deri dikon, kur e prek në tela, edhe ajo çfarë është dashuri shumë e bukur e një çifti të mrekullueshëm mund të kthehet në një betejë. Okej. Edhe gjithë martuarit thon amen. Sepse e dim. Është shumë e bukur ajo, le të themi dita e martesës, edhe ato betimet e mrekullueshme dhe fjalët e mrekullueshme që ne mund t'i themi, por realiteti është që nëse Perëndia nuk është i pari, çdo gjë tjetër, domethënë mund të zë vendin e tij dhe pastaj kur gjëra të tjera zën vendin e Perëndis, atëherë do të kapemi pas flokëve dhe e dim se si është situata. Pra Jezusi thot, kush nuk e merr kryqin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Kryqi të bën të denjë. Kryqi të bën të denjë. Prandaj është e rëndësishme që ne si të krishterë të përqafojmë mesazhin e kryqit. Ne nuk duhet ikim nga kryqi. Ne duhet të përqafojmë kryqin. Këtë kryq për cilin Jezusi po flet. Dhe kryqi nuk është thjesht një simbol, nuk është një varë se floririn qaf. Kryqi është një mënyrë jetese me Zotin. Kryqi përfaqëson një mënyrë serioze të ndjekjes së Krishtit. Dhe vetëm ata që vërtet e kanë Krishtin të parin, e kuptojnë, e dëshirojnë, e kërkojnë fuqinë e kryqit në jetën e tyre. Pra, edhe pse ti dhe unë mund të jemi në kish, dhe ka shumë të krishterë në kish, ka shumë pak të krishterë që kanë përqafuar kryqin.
Shumica e krishterëve I ikin kryqit. Shumica e krishterëve nuk duan të ballafaqohen me kryqin për cilin Krishti po flet këto. Sepse neve na pëlqen ti duam të tjerët para Zotit. Sepse neve na pëlqen që të tjerët na duan neve para Zotit. Neve na pëlqen dashuria njerëzore. Neve na pëlqen që të tjerët na pëlqejnë. Edhe nganjëherë le të themi secili prej nesh mund të jemi dëshmitar që për shoqëri nganjëherë kemi lënë kishën. Çfarë tregon kjo? Mungesa e kryqit. Secili nganjëherë, për shembull, në vend që të përkushtohemi në kish, jemi përkushtuar më shumë për një sport, për një aktivitet, sesa jemi përkushtuar për kishën. Çfarë është kjo? Është mungesa e kryqit. Mungesa e kryqit në jetën e një besimtari. Sepse unë nuk e di, po për çfarë do lloj sporti nevojitet që të shkosh rregullisht në atë sport. Nevojitet që të paguash para për atë trajnim që ti po bën, rregullisht sepse e dim edhe me kalamaj që nëse I fut në një sport, duhet të jesh atë 3 herë në javë, në fundjavë ndoshta duhet të jesh prezant, duhet të japësh lekë atij trajnuesi, duhet të blesh rroba fëmijës, etj për një sport po flasim. Dhe kur vjen koha për shembull për t'i thonë dikujt, po nëse do të jesh besimtar I përkushtuar, është mirë që të jesh në lutje, është mirë që të jesh në shërbesin e kishës, është mirë të përfshihesh në një shërbes gjithashtu, të shërbesh me diçka, jo, shumë po kërkon kisha, më duket se shumë po kërkon. S'po kërkon më shumë se sporti. S'po kërkon më shumë se leksioni I pianos. Që edhe sporti, edhe piano nuk ka me çu kërkon. Flas nuk çon parajs. Okej, nuk e kanë asnjë mësues I sportit nuk të thotë ty që masi e mbaron këtë kurs e ke të garantuar parajsën. Asnjë mësues I pianos nuk thotë që masi e ke përvetësuar pianon do shkosh në parajs, sepse nuk është ky shpërblimi për atë gjë, po jo. Ndërsa Jezusi thotë, nëse më ndiqni, do jeni aty ku jam unë. Kush mund ta thotë këtë? Dhe ne duke pasur një shpërblim kaq të madh, ne nuk e përqafojmë kryqin. Vëllezër, motra, unë ju inkurajoj. Jo vetëm që dëgjoni për kryqin, por edhe ta përqafoni kryqin, sepse kur e përqafon kryqin, ti përqafon jetën e vërtetë të një krishtere, siç do thotë jetosh për Krishtin. Haleluja. Tek Mateo 16, vargu 22 dhe 25, ishte pikërisht kjo që përmenda rastin kur Pietri e kundërshtoi Jezusin dhe në këtë pjesë kur para se Jezusi të kryqëzohej, thot tek vargu 22, atëherë Pietri e mori mënjan Jezusin dhe nisi ta çortoi, duke thënë o Zot, të shpëtof Perëndia, kjo nuk do ndodh kurrë, pra pasi Jezusi kishte thënë që do kryqëzohej. Po Jezusi u kthye dhe I tha Pietrit, shporo prej meje o Satan, ti je një skandal për mua, sepse s'ke ndërmend punët e Perëndisë, por punët e njerëzve. Atëherë Jezusi u tha dishepujve të vet, në qoftë se dikush, pra menjëherë pas kësaj thënie dua ta bëj një lidhje që ta kuptoni. Jezusi menjëherë thot, në atë rast, u tha dishepujve të vet, në qoftë se dikush do të vi pas meje, ta mohoj vetveten, të marr kryqin e vet, pra ky nuk është kryqi I dikujt tjetër. Secili kemi kryqin personal, me emrin, unë e kam kryqin kush unë to mora jeti. Ti e ke emrin ton, kryqin tënd. Nuk mund me marrë kryqin e askujt prej jush. Unë e kam kryqin tem. Shpëtimi është personal. Nuk është komunizëm kjo, gjithë bashku, hajde bura. Jo. Kryqi është personal. Ndjekja është personale dhe përgjegjësia është personale. Dhe llogaria është personale. Kur dalim para Krishtit, s'ka mami, babi, vllai, motra, djali, çika. S'ka kërkush aty, je ti dhe Perëndia. Ti do japësh llogari për jetën tënde. Askush tjetër nuk do dalë për ty atje. Dhe këtu thot, mohoj vetveten, ta marr kryqin e vet dhe të më ndjek, sepse ai që do ta doj shpëtoj jetën e vet, do ta humbas. Dhe ai që do ta humbas jetën e vet për hirin tim, do ta gjej atë. Tani, ka shumë gjëra këtu, sepse kur Jezusi flet duhet shumë me zbërthy sa gjana ka mrena, por ajo çfarë është një lidhje që e bëra unë është që kur Jezusi e kundërshton Satanin, I thot shto, në Pietri normalisht, po Satanit po I flet, si ke ndërmend punët e Perëndisë, po I ke punët e njerëzve. Dhe këtu është çelësi I kryqit, një prej çelësave. Kryqi është puna e Perëndisë. Çdo gjë që të largon nga kryqi janë punët e njerëzve. E ti zgjedh tash, a ki mu marrë me punët e njerëzve, apo ki mu marrë me punën e Perëndisë.
Kështu që kur ti e përqafon kryqin, atëherë Perëndia vërtet po punon jetën tënde. Larë kryqit ti po merresh me punë të njerëzve dhe aty s'ka asnjë lloj jete, sepse këtu nuk po flet që nëse ti do ta shpëtosh jetën e humbet, nuk po flet për fizike, sepse jeta fizike është e shkurtër, apo jo, në krahasim me jetën e përjetshme. Po dhe brenda jetës fizike, ti dhe unë kemi mundësi ta jetojmë jetën, si thot Joyce Meyer, ta shijojmë jetën, ose të mos ne jetojmë, po s'po e shijojmë jetën. Dhe këtu e ka thelbin Jesu, që thot, e humb jetën. Do të jeton si krijesë, po ti s'jeton fare. Dhe kur ti e jep jetën tënde për timën, për mua, thot, për hirin tim, për ungjillin, atëherë ti do ta shijosh jetën. Jeta jote do ketë kuptim vetëm kur e përqafon kryqin. Pa kryq nuk ka përjetim të jetës së Zotit. Po kryqi nuk mund të përkthehet një lloj për mua si për Bertin. Nuk mund të përkthehet një lloj për mua si për Emanuelin. Nuk mund të përkthehet si për mua sepse është personal. As Armando ka një kryq tjetër, unë kam një kryq tjetër. Dhe sa më shumë që e shtym kryqin, aq më pak përjetojmë jetën e Krishtit. Sa më shumë e afrojna kryqin jetën tonë, përqafojmë kryqin, Zot çfarë ti do të mësosh, Zot çfarë ti do të më çlirosh nga jeta e mishit, aq më shumë ne do përjetojmë jetën e Zotit. Ne do përjetojmë praninë e Zotit, ne do përjetojmë bekimin e Zotit, ne do përjetojmë lëvizjen e Zotit në jetën tonë. Oh, haleluja! Kështu që vëllezër dhe motra, sa herë që dëgjoni fjalën kryqi, ju duhet gëzoheni. Duhet gëzoheni sepse aty është fuqia e jetës së vërtet. Pa kryq s'ka jetë. Një kohë kur s'isha i krishter, kryqi më duke sikur ishte po mbyste me dëgju fjalën kryq ose edhe me pa. Simbolin e kryqit më duke ku me hje, ku me largu. Se s'isha i Krishtit. Tani ku me gjete me përqafu. Pse? Sepse kryqi simbolizon vetë jetën e Perëndis, vetë bekimin e Perëndis. Aty ne gjetëm jetën. Nga aty erdhi jeta. Krishti në kryq na dha jetë. Haleluja. Amen. Dhe e tham pra që secili e ka kryqin personal, mënyrën se si ne do ta ndjekim Krishtin, sakrifica që vetëm ne do t'i bëjmë, dhe teste që vetëm ne do t'i kalojmë. Testin e Abrahamit nuk e bëni ju. E ka bërë vetëm ai. Testin e Jakobit nuk e bëni ju. E ka bërë vetëm ai. Testin e Gjon Pagzorit nuk e bëni ju. E ka bërë ai. Ajo ka qenë jeta e tij. Testin e Stefanit e ka bërë ai. Nuk do ta bëni ju. Por ju asiguroj që testet dhe sakrificat që Zoti ka rezervuar për ne e kanë emrin ton aty. Edhe jemi ne ata që vendosim nëse do kalojmë përmes tyre fitimtar, ose thjesht do ja anashkalojmë dhe do të mbijetojmë si të krishter, por nuk do ta jetojmë jetën, nuk do ta shijojmë jetën e Krishtit, dhe nuk do ta kemi praninë e tij. Do kemi thjesht një jetë fetare, dhe ka shumë krishter që jetojnë jetën fetare pa asnjë ndikim, as në vetën e tyre dhe as tek të tjerët. Dhe kjo nuk është jeta që Krishti erdhi për të na dhënë. Te Marku 8:34 thot Jesu kështu. Pastaj i thiri pranë vetes turmën me dishepët e vet dhe u tha: Kushdo që do të vi pas meje, ta mohoj vetveten, të marr kryqin e vet dhe të më ndjek. Pra, këtu e shikojmë shumë qartë që Jesu i thot kushdo që do të vi pas meje. Nuk është kjo me zor, edhe si i krishter, nuk është që Krishti po të shtyn me zor me ndjekti ata. Është me dëshirë, vëllezër dhe motra. Nëse ti do ta ndjekësh, atëherë ti mund ta ndjekësh. Nëse ti do ta ndjekësh, atëherë Krishti thot, mohoje veten, merre kryqin dhe hajde pas meje. Hajde pas meje. Po si o Zot, pse du të kalojnë në për situata që kërkojnë që kryqi të jetë i pranishëm? Unë besoj që s'ka mënyrë tjetër që të bëjmë si Jezusi përmes kryqit. Nuk ka mundësi mi ngjasu krijuesit ton, përveç se nëse ecim rrugën e një llojit me të. Nuk ka mundësi. Ne duam të ngjasojmë Jezusit, po duam të ikim kryqit. Po Krishti
gjë më identifikuese që identifikon atë është kryqi. Apo jo, sakrifica e identifikon Perëndin. Edhe aty Biblia thot aty e shohim sa na ka dasht. Apo jo, në kryq. Sepse edhe Biblia thot, nga njëherë dikush mund të vdes për një njeri të mirë, po s'vdes askush për armiqtë e vet. Veç Krishti e bëri këtë. Okej? Kështu që kryqi mund të mbahet vetëm nëse ne duam ta ndjekim Jezusin. Nuk mund ta mbajmë nëse ne duam ta ndjekim planin ton, vullnetin ton, ose planet e njerëzve për ne. Kryqi nuk është një formë dëshkimi, Perëndia nuk po na ndëshkon. Është në fakt shenja e dashurisë Perëndis. Dhe rasti më i mirë për këtë është i riu pasanik. E dini kur Jezusi foli me riun pasanik, ja përmendi urdhrimet. Sa e pyeti, si mund të trashëgoj jetën e përjetshme? Apo jo, dhe Jezusi tha urdhrimet, 1, 2, 3 ja numëroj. Tha, të gjitha këto i kam bërë, unë tha, që kur kam qenë i ri, i kam bërë gjitha këto. Jezusi tha, një gjë të mungon ty. Okej. Dhe Biblia thot tek Marku 10 vargu 21 thot kështu, atëherë Jezusi e vështroi në fytyrë, ndjeu dashuri për të dhe i tha, një gjë të mungon, shko, shit gjitha ato që ke dhe jep ja të varfërve e do kesh një thesar në qiell. Pastaj eja dhe më ndiq. Ai nuk i tha kështu, s'po lexoni. Qa i tha? Eja, merë kryqin tënd. Diçka do të marrësh me vete nëse vjen. Eja, merë kryqin tënd dhe më ndiq. Eja, merë kryqin tënd dhe më ndiq. Dhe kjo ishte akoma, Jezusi akoma s'ishte kryqëzuar, po fliste për kryqin. Jezusi akoma s'ishte kryqëzuar këto, po fliste për kryqin, sepse ai dinte edhe pas kryqëzimit kjo është i njëjti mesazh. Nuk ndryshon mesazhi. Rruga drejt qiellit është rruga drejt kryqit. Amen? Pa kryqin s'ka qiell. Pa kryqin s'ka përjetësi. Pa kryqin nuk ka përjetim të vërtet Perëndis. Por ama ajo çfarë duhet shohim këtu është që Biblia thot që ai e vështroi me dashuri atë person. Jo me ndaj qëllim tjetër, nga dashuria po i thot, hey, të dua shumë dhe prandaj po ta them të vërtetën. Hajde më ndiq, po mu s'mush me ndjek pa kryqin, se unë drejt kryqit po shkoj. Kështu që nëse ndjek mu, ki me ardh atje ku unë po shkoj, në atë drejtim që unë po eci, do jetosh në atë mënyrë që unë po eci nëse do më ndjekësh mua. Nuk ka mundësi ti ikim kryqit nëse duam ta ndjekim Jezusin. Vëllezër dhe motra, unë nuk e di se çfarë është kryqi për ju, por është diçka. Kryqi nga njerë vjen në forma nga më të ndryshmet. Ndoshta Zoti thot, okay, duhet të sakrifikosh diçka për mua. Ndoshta Zoti thot, duhet lësh më një anë këtë gjë për mua. Ndoshta, sepse një rast konkret, ky ishte biznesmen i famshëm. Tha, okay, ti biznesmen i famshëm, do të vish mrapa meje, merre biznesin tënd, shite. Unë veç atë biznes e kam, po më dhem, që e filloj me mdhin, hala pa u shpëtu po më dhem. Prit. Okej, i tha, mere biznesin tënd, shite, po jo thjesht me shit, pa ato pare që ti i merë, jepja o të varfërve, njerëzve që s'kan asgjë. Dhe pastaj, mas e bën gjithë këtë, pastaj hajde, edhe mere kryqin, hala ka me pas kryq, kjo është vetëm i pari, prit, hala. Okej, sepse, njëherë Zoti mund të shkëpus nga gjërat në cilat ti e var besimin tënd, dhe shumë njerëz sot e kanë gjithë besimin te rroga që e marrin. Me bëmi hjek prej punës vdesin psikikisht, me bëmi hjek për nga puna, se krejt shpresat që atë punë ka, mendojnë që po se pata atë punë nuk ekzistoj. Jo, më vëlla motër, edhe pa punë mund të ekzistojmë. Unë kam qenë pa punë një kohë, kam ekzistu, haleluja. Kam shku në kishë, kam adhuru Zotin, haleluja. Së është puna jeta jonë. Puna është thjesht një mënyrë me nxjerr lekët. Nuk është ajo jeta jonë. Jeta jonë është Krishti. Amen? Dhe shumë të krishterë nuk e kuptojnë që jeta atyre është Krishti. Mendojnë që jeta atyre është edukimi. Shumë mirë me edukim, po edukimi nuk është jeta. Jeta atyre është puna, shumë mirë me punë, puna nuk është jeta. Jeta atyre është biznesi tyne. Biznesi nuk është jeta. Jeta atyre ndoshta janë fëmijë, do më çojnë fëmijët lek, se kanë lek.
Jeta nuk janë fëmijët. Jeta e vërtetë është Krishti. Amen. Kështu që e shohim që ky u mërzit kur e dëgjoi mesazhin e kryqit. Shpresoj të mos mërziteni sot vëllezër motra që po dëgjoni mesazhin e kryqit. Shpresoj që do ta përqafoni mesazhin e kryqit, sepse është i vetmi mesazh që vërtet mund t'ju çliroj nga shumë gjëra në jetën tuaj, në jetën time. Mesazhi i kryqit është çlirues. Edhe thash që Zoti në këtë rast kërkoi pasurinë e këtij njeriu. Zoti në raste të tjera mund kërkoj diçka tjetër. Zoti në raste mund kërkoj që ne të dorëzojmë krenarinë tonë, dhe të mos jemi krenar, po të jemi të përulur. Zoti mund kërkoj që të mos jemi egoist, po të jemi më dorëdhën. Zoti mund kërkoj shumë gjëra në jetën tonë dhe kryqi fillon dhe funksionon në mënyra të ndryshme, në mënyrë graduale. Nuk është që kryqi ti merr gjitha për një herë. Jo, është një ecje me Zotin. Është një ecje me Zotin. Dhe sa më shumë që eci me të, kryqi e bën punën e vet. Dhe çfarë punë e bën? Kryqi të bën më shumë si Jezusi. Më shumë si Jezusi. Dhe të jemi të sinqert, ne që jemi këtu si jemi çaq shumë si Jezusi. Po përpiqemi të jemi si Jezusi, po si jemi aq shumë sa Jezusi është. Apo jo? Apo jo? Kështu që ne jemi në kërkim që të jemi sa më shumë si ai, të ngjasojmë atij, jo vetëm në gjërat që themi, po në gjërat që jemi. Te Luka 9:23. Sa herë du ta marrim kryqin o Zot? Shtrohet pyetja. Një herë në javë që po vinë kish, është tamam si një kryq, po shkojnë kish është shumë vap, o çfarë kryqi i madh. Dikujt kjo i duket që është kryqi. Thjesht po shkojnë kish në mes vapës, ju duket çak kombo për Zotin. Një herë një javë, thot dikush. Dikush thot jo, një herë në mujt, mjafton një herë në mujt, me bo diçka për Zotin, është mjaftueshëm kryqi jam. T'ju befasoj çik? Te Luka 9:23, Jezusi tha kështu, ju tha gjithve. Gjithve po na thot, jo vetëm dikujt, gjithve. Nëse dikush do të vi pas meje, le ta mohoj vetveten, këto e mësum tash, do të më mohu vetveten. Të marr nga një herë kryqin e vetë. Kur ti teke ta marrë kryqin e vetë. Një herë në mujtë ta marrë kryqin e vetë. Jo marrë një herë në vetë për pashk, ose 2 herë në vetë për pashk edhe për Krishtinë e marrë kryqin. Jo. Kryqi është një përvojë ditore, çdo ditë, thot Jezusi, të marrë çdo ditë kryqin e vetë dhe të më ndjek. Të marrim çdo ditë kryqin ton personal dhe ta ndjekim. Kjo është çfarë Jezusi po thotë. Çdo ditë, kryqi është një përvojë ditore. I thoni atij që keni afër, kryqi është përvojë ditore. Kështu që tani nuk e keni dëgjuar vetëm nga unë, po keni dëgjuar edhe nga ata që janë afër. Kryqi është një përvojë ditore. Krishti dëshiron që neve t'i ngjasojmë atij çdo ditë. Çdo ditë Jezusi dëshiron t'i ngjasojmë atij. Dhe kryqi na bën neve t'i ngjasojmë më shumë Perëndis tonë në karakter, në qëndrimin e zemrës tonë, në përulje, në zemërbutësi, në mirësi, në përulësi, në respekt. Sa kam për të folur këtu në respekt. Të dish të respektosh. Kjo është një kryq që kemi nevojë shumë ta kemi, të dimë si të respektojmë njerëzit. Kur na mungon kryqi, ne nuk respektojmë tjerët. Na duken gjithë më tulët se vetja jonë. Mendojmë që ne jemi bosat, e tjerët janë gjithë shërptorë tanë. Kryqi du të hyjë edhe aty. Kryqi du të hyjë në sistemin e respektit në jetën tënde. Që ti të dish si të respektosh njerëzit. Biblia thotë respektoni gjithë. Kështu që nëse mungon diçka, futen ato gjithë edhe ato person futen në atë. Nëse të mungon respekti për një person caktuar, futu edhe atë në këtë gjithë ku ka thonë Zoti, të gjithë du t'i respektojmë. Te Luka 14:27, dhe kush nuk e mbart kryqin e vet dhe nuk më ndjek, nuk mund të jetë dishepull im. Pra kryqi është shenja dalluese një dishepulli. Kushdo që do të jetë dishepulli i Jezusit, patjetër kryqi është ajo shenjë që e dallon. Dhe thot ky
Ky është dishepull i Jezusit. Sepse Jezusi thot pa kryqin ti nuk mund të quhesh dishepull im. Ti dhe unë nuk mund të quhemi dishepull ose nxënës, se dishepull çfarë është? Një nxënës, dikush që vazhdimisht mëson nga Krishti. Thot pa kryqin s'mund të jesh dishepull im. E dini, nëse lexojmë letrat e apostullit Paul, kryqi është një ndër temat kryesore të predikimit të tij. Dhe te 1 Korintas 1, vargu 18, ai thot kështu: mesazhi i kryqit është marrëzi për ata që humbin, po për ne që shpëtohemi është fuqia e Perëndis. Wow! Kështu që ndërsa unë po flas për kryqin, ju lumturoheni, atëherë ju jeni rrugë për shpëtim. Nëse ju mërzit, si jeni rrugë për shpëtim. E keni mend diku tjetër. E keni mend të gjërat mishore, të gjërat që ju doni t'i bëni, po se keni mend tek shpëtimi dhe tek rruga e Perëndis. Pra kur dikush flet për mesazhin e kryqit, njeriu që është i shpëtuar gëzohet. Thot, oh haleluja. Mishi vërtet, ja, s'do ta dëgjoj një mesazh tjetër për sakrificën, ja. Nësa zemra thot, haleluja Zot, bjeri. Godit e mishin tim. Ku duhet? Ku është shpulla e radhës? Ku është gjëja tjetër që duhet dal nga jeta ime? Ku është ajo Zot? Zbuloma o Zot. Çfarë duhet dal nga jeta ime? Çfarë duhet hiqet nga jeta ime? Këtë bën njeriu kur dëgjon mesazhin e kryqit. E besoj dhe lutem që edhe ju ndërsa po dëgjoni mesazhin, që po e bëni këtë pyetje, o Zot, çfarë do godas kryqi yt sot? Çfarë do heqi kryqi yt sot nga jeta ime? Sepse sa herë që kryqi godet, i jep një goditje vdekje pruse mëkatit. Kryqi është shumë i fuqishëm për të neutralizuar mëkatet. Kryqi është shumë i fuqishëm për të neutralizuar veset, gjërat e këqija që Satani sjell në jetën tonë. Prandaj, kryqi është shpëtimi, mesazhi i kryqit është gëzim për ata që po shpëtohen, haleluja. Është fuqi, haleluja. Është fuqi dhe te 1 Korintas 1:23 thot Pali, prandaj thot ne predikojmë Krishtin e kryqëzuar. Ne predikojmë Krishtin e kryqëzuar që është skandal për judenjt dhe marrëzi për grekët. Pra, Jezusi i kryqëzuar ishte mesazhi predikimit të Palit. Haleluja. Te 1 Korintas 2:2 thot, e vendosa që të mos di tjetër gjë ndër ju veç Jezu Krishti dhe atë të kryqëzuar. Pra, çfarë do që Pali predikonte, ky ishte tema kryesore. Do ju flas për Jezusin dhe për kryqin. Këto janë dy gjëra shumë të rëndësishme. Jezusi, kryqi. Jezusi, kryqi. Jezusi, kryqi. Pra nuk mund të shkëputen këto dy gjëra. Është vetëm fuqia e kryqit që na bën neve të lirë. Haleluja. Te Galatasve 6:14, Pali thot, sa për mua mos ndodh kur që unë të mbure me tjetër gjë, veç për kryqin e Zotit ton Jezu Krisht, për të cilin bota është kryqëzuar tek unë dhe unë te bota. Wow! Wow! Mua më pëlqejnë shumë këto vargje kur i lexoj, sepse e shikoj çfarë të krishterët kanë besuar. Çfarë është e rëndësishme, thot Pali, për mua, unë nuk mbure me asnjë gjë tjetër, thot, veç për kryqin e Zotit. Sepse përmes kryqit Zotit Jezus, bota është kryqëzuar për mua. Do thot, bota nuk e ka më atë pushtet për shkak të fuqisë së kryqit. Kryqi mua më çliron nga forca e botës. Kryqi mua më çliron nga veset e botës. Jeta që e përqafon kryqin është jeta fitimtare, vëllezër dhe motra. Nuk ka jetë tjetër fitimtare përveç se jeta që përqafon këtë kryq për cilin Jezusi po flet. Haleluja. Haleluja. Lutja ime, shikoni te Filipian, ky është vargu i fundit që do marr, Filipian 3:17-19 thotë kështu. Bëuni, thot Pali, imitues të mi vëllezër, dhe vëreni ata që ecin kështu, sipas shembullit që keni parë në ne, sepse shumë nga ata, për të cilët kemi folë shpesh, edhe tani po ja u them duke qartë thot. Shumë thot, ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Dhe fundi i tyre është humbje, thot. Perëndia e tyre është barku i tyre.
Wow, pas ka njerëz që kanë barkun Perëndi. Çfarë do thotë ta kesh barkun Perëndi? Do thotë që ti vetëm punon për me hongër, si ai qeni që vetëm pret aty me a hedh ushqime dhe sa po ngopet haron, dhe nesër kur vjen edhe le, më jep prapë ushqim, ja thot, ke arritur në këtë nivel. Perëndia yt është ushqimi, barku, punon veç për çefin ton. M'pëlqen kjo, punoj me hongër këta, me pi këta, me hongër këta, me pi këta. Edhe thot që imagjino, këto janë njerëz që kanë qenë kish, edhe jeta e tyre është kthyer në çfarë? Kënaqësitë e mishit. Unë jetoj vetëm për të kënaqur mishin tim, nuk jetoj më për kryqin e jetës, nuk jetoj më për qëllimet e jetës, nuk jetoj më për këtë gjë. Kam tjetër Perëndi. Edhe Paul thotë unë çaj kur them se këto ecin si armiq të kryqit, dhe thotë ata mendojnë vetëm për gjëra toksore. Lavdia e tyre është në turp të tyre. Haleluja. Vëllezër dhe motra, ne nuk jemi thirrur që të mendojmë vetëm për gjëra toksore. Amen. Bibla thotë që duhet të mendojmë për gjërat që janë atje lart, ku Krishti është, ku ai është i ulur. Ato janë gjërat që duhet të kemi në mendjen tonë dhe të mendojmë si mi çu sa më shumë njerëz atje, dhe të mendojmë si edhe ne të ngjasojmë atyre njerëzve që tashmë janë atje. Haleluja. Amen. Kjo është jeta e vërtet me Zotin. Jeta e vërtet me Zotin është që mendosh në ato gjëra që ai mendon, dhe kryqi thjesht të ndihmon ty të çlirohesh nga veset, të çlirohesh nga çdo gjë që të pengon ty të shkëlqesh Perëndin. Kështu që dua që të lutemi tani, le të lutemi që të mos i ikim kryqit, secili prej nesh. Le të lutemi Perëndis që të mos i ikim kryqit. Ti themi Zot më ndihmo të mos e lë kryqin tim. Zot më ndihmo të mos e harroj kryqin tim. Kjo është lutja që du t'i bëjmë tani Perëndis. Kjo është gjë që du t'i kërkojmë Perëndis. Zot, më ndihmo të mos e harroj kryqin tim. Më ndihmo të mos e lë në tokë kryqin tim. Më ndihmo të përqafoj atë kryq që ti e ke caktuar për mua. Çdo ditë Krishti ka diçka të re për ne. Çdo ditë Krishti na thret në përulje. Çdo ditë Krishti na thret në sakrifica, në respekt, në nderim. Çdo ditë Krishti na thret që të vërtet i ngjasojmë atij më shumë e më shumë. Kështu që le të lutemi tani, mesazhi i kryqit ka shumë lashmëri në jetën e gjithë secilit. Kryqi thash është personal, për secilin është një kryq personal. Dhe të lutemi se çfarë Zoti po na, ndoshta ai ti personi që tërkohën e ke refuzuar kryqin, po e shtyn fuqinë e kryqit, se po të pëlqen me jetu çu ti don. Edhe unë të inkurajoj, mos e bëj këtë, se nuk do ta jetosh jetën e vërtet, do jetosh një jetë fallca. Haleluja, le të vim para Perëndis. Haleluja, ti dashur. Ne vim para teje, Zot. Falenderojmë, o Zot, që vetëm ti mund të japësh kuptim fjalës tënde, Zot. Nuk është në fjalë të bukura që unë mund të them si pastor, por është në kuptimin që fryma jote e shenjtë na jep. Zot na jep kuptim. Zbuloj mesazhin e kryqit, mesazhin më të rëndësishëm për ne, o Zot. Zbuloj, o Zot, për çdo besimtar këtu mesazhin e kryqit, kryqit personal. Zbuloj o kryqin e tyne, që ata ta shohin dhe ta përqafojnë dhe të mos e kundërshtojnë veprën e kryqit në jetën e tyre çdo ditë. O Zot, Zot, kryqi që ti na ke dhënë na sjell jetën, o Zot, na sjell jetën e vërtetë. Ne nuk do humbasim asnjë gjë që ja vlen. Do humbasim vetëm gjërat që s'ja vlen, o Zot, që të fitojmë gjërat që kanë vlerë. Virtytet e tua, o Zot, dhuratat e tua, o Zot, dhuntit e tua, këto do t'i fitojmë. E do humbasim veset tona, budalliqet tona, egoizmin ton, mos durimin ton, mos respektimin ton, krenarin ton, kokfortësin ton do ta humbasim e do fitojmë ato virtyte që vetëm ti i ke. Lutem për gjithë secilin në kishë, edhe për ata që do ta dëgjojnë këtë mesazh, edhe për ata që janë sot këtu. Ati dashur, ki mëshirë për ne. Ki mëshirë o Perëndi, dhe na çliro, Zot, nga ungjilli që nuk ka kryq në të. Na çliro, Zot, nga krishterimi pa kryq. Na çliro, Zot, nga krishterimi që s'ka sakrificë.
na çliro Zot, nga një krishterim i rem, nga një krishterim falso. Na çliro Zot, ne duam të jemi vërtet dishepuj të tu o Zot, nxënësit e Jezusit. Ne duam të jemi nxënësit e Jezusit. Haleluja. Zot, faleminderit. Faleminderit për secilin në këtë kishë. Faleminderit që ne do të përqafojmë kryqin, ne do përqafojmë mesazhin e kryqit. Ne do përqafojmë të vërtetën e ungjillit, o Zot. Haleluja. Në emrin e Jezusit, nuk do të rezistojmë fuqisë tënde, hirit tënd, mëshirës tënde, se është mëshira jote, o Zot, që vjen përmes kryqit. Haleluja. Nuk do ta rezistojmë, o Zot, do ta përqafojmë, o Zot. Në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit. Amen, amen.